Rama e nxehtë e regjistruar në pjesën më të madhe të Ballkanit ka ndryshuar rënjësisht vjeljen e rrushit në rajon këtë vit. Prodhuesit thonë se disa nga të korrat do të jenë më të pakta në sasi, por cilësia do të jetë më e mirë. Në rajonin lindorllok të Kroacisë, prodhuesit e verës kanë filluar të mbledhin natën, sepse rrushi fillon të fermentohet shumë shpejt kur mblidhet në vapën e ditës. Më mirë është të punosh natën, sepse nuk është shumë vapë, gjatë ditës temperatura shkon mbi 40 gradë, prandaj natën është më mirë të punoj. Pranë qytetit të Baki Petrovac në veri të Serbisë, fermeri Rastislav Pucovski kontrollon të korrat e tij. Ai thot se të korrat e mistrit këtë vit kanë rënë për shkak të mungesës së shirave. Është koha e korrjes një muaj përpara afatit. Vjelja e mistrit ka filluar dhe gjendja mund të përshkruhet si katastrofike, që nga 6 qershori nuk ka patur reshje dhe temperaturat kanë shkuar deri në mbi 40 gradë Celsius. Të korrat e mistrit janë ulur me afërsisht 30%. Edhe në Bosnjën fqinje, kushtet atmosferike mund të përgjysmojnë rendimentin e mistrit në 4.5 deri në 5 ton për hektar. Por teksa temperaturat e larta kanë dëmtuar prodhimet në Bosnjë-Hercegovinë, nuk mund të thuhet e njëjta gjë për rastin e Kosovës. Në Kosovë, disa prodhuese verës filluan korrje në gusht, pra një muaj më herët krahasuar me vitin e kaluar. Jo, se më vjen sikur ai fillon më herë si tash. Përpara këta filluan me 3 shtatorë, se me 4, 5 shtatorë. A si vjetë më herë, këna fillu me 5, më korë gusht. E këna fillu, dhe të është mirë, po korë është mirë. Pronarët e shumë kantinave të verës në qytetin e Rahovecit u detyruan të gjenin më shpejt punëtorë. Me gjitha të, ata thonë se cilësia e prodhimeve të tyre do të jetë shumë e mirë. Ka me thyrë rekorde, si për ka kualiteti, si për ka kuantiteti, apo sasia, sepse ishin kushtet mira, vreshtat nuk dojnë shumë lakshti, dojnë vitet thota, por jo fatësia ekstreme. Këtë vit ekspertë thonë se do të jetë një vit rekord, si për nga cilësia, ashtu edhe për nga sasia. Si vjet kemi arrit, më të vërtet një rushtvit të cilësis lartë. Neve kemi së shqiqer të dikun përmi 24% që do të thotë rol vite ka qenë. Të gjitha varetetë janë bi 22%, 23-24% shqeqerë.